coach squadra e Mlad sua che mi dà il palo portiere. Pati top të prekur me dorë. Duket në rrëja pasta. Kanit e ka pasta, vendosën që shëbet një afim. Si, një këtë rrëja dhe. Ka. Nuat kisët të Lilaj. E shtek gjojtja, para zonë, Sabien Lilaj. Sabien Lilaj, është ai që shëno për skuadrën e Skënderbeu. Substitution Skënderbeu, number 17. Dosa me i gjutën të që ka patë një DBM, por është vërtet një të nësishme që bënë në Sebino Flaku. Në të mosarën? Ka marrë dhe i godite me top. Edhe një tjetër goli, Rai Rudi Grosim, topi vjen i lartë, ndë ullë Sebino Flaku, mjak mirë, kjo është gjutën të majtë, lërgohë për bjë për të lejtë. Përkon të tëjtë over para, dhe një tjetër Ljudon Latifi, në këtë kalim, në kraunë e bënd që shka mjak mirë, Ljudon Latifi, kjo është gjuajtja, dhe topi të shkon ja. Shkotran, afrot në kraunë e majtë, ndërko Shkotra, kapsir, Shkotra, vjen në ndërkohë kjo gjuajtje, topi që ishtë hit ka duar portieri dhe shko në këtë. Ishtë të shej, kjo është gjuajtje e Zak, 1-0. Po gjithmonë në rëndësishë të Muzaka, perfekte gjuajtja. Afro të Sabien, e Zak gjuajtja, Sabien. Kjo është gjuajtje Petro Gjeshej, kualifikot s'ka dërbeho. Braponi, Prebura, e di vitoria, kjo është golevi kimi s'ka nërbeo, fantastik! Shikoni që bëhet në tribuna, po vendoj që sot nuk ka t'i po... Ishte një s'ka nërbe, i pak e që është u kalitim historik duke parë dhe forësën, gjithësit e kishe kishe.